Ky është varri i gjyste e sermit, e cila ka vdekur 5 vite më parë për familjen dhe gjëndjen civile, por mafjes që kreu 189 milion dolar evazion i due e ndë gjallë për të firmosur punët e pambaruara. Janë të paktën 5 episode që është përdorur firma e gjyste e sermit pas vdekjes për të plotësuar pra drejtorisë të tatimeve Dokumentacionin e evazionit të kompanisë Elvi 03, që deri në atë kohë kishte qarkulluar të pak të 5.5 milion euro, e në të pesta këto dokumente, edhe me sy të lirë, dalohet që firma është e ndryshme në gjdo rast. Pas i kishte kryrë shqit blerjet në vlerën 5.5 milion euro, da shami rymeri, pronari disa kompanive që kishin bashkëpunuar me inceneratorët e Klodian Zotos dhe ortaku i ti Ilirian Gjigja, Në janar të vitit 2017, i shesin kompanin Gjyste Sermit, e cila fatkeqësisht ishte në prag të vdekjes. Por teksa kishin larguar duart me kompanin, Dashamir Hymiri kishte lënë pa plotësuar dokumentet e shitjeve të vitit 2015, që shkoni në rreth 3 milion euro. Këtu nisë edhe falsifikimi i firmës së drejtorës, M shtat Korrik, teksa Gjyste Sermi ishte në gjendje të rënd, ndodh falsifikimi i par, ku vjollca Hymiri paracitet pran qëndrës komptare të biznesit me një dokument të firmosur nga sermi dhe kërkon që kompania të bëhet aktive. Vjedit pas vdekjes së gjyste sermit, a është edhe episodi i dytë. Më 27 korik, pran tatimeve dhe qëndrës komptare të biznesit, shkon dashamir u meri, e me një tjetër autorizim të firmosur nga endjera, kërkon drushimin e emrit të kompanis nga Elvis 03 në Elvis 03 SHPK dhe vetëm një dit më pas, dorëzon pas shqyrat financiare të prapambeturat të vitit 2015, ko kur kishte kryer transakcione në afro 3 milion euro. E përvonesën, kompania e drejtuar tashmën nga gjyste sermi gjobitet me 15.000 lek. Pasidosja ishte kopsitur, kryet edhe veprimi i pest, duke përdorur identitetin e gjyste sermit, 6 muaj pas vdekjes. Në shtator të vitit 2017, Merita Hajdari, një tjetër viktime kësa i skeme, paracet një tjetër dokument të falsifikuar me firmën e sermit dhe kërkon që kompania të pezullohet dhe QKB e pranon si të mërqen. Skandali thellohet edhe mëtej, pasi jo vetëm Ministria e Financave, Drejtoria e Tatimeve dhe Qendra Kombëtare e Biznesit, që ligjëruan transaksionet 5.5 milion euro për llogaritë të kompanisë një personi që kishte vdekur por kundër të ndjerës janë dhën edhe dy vendime gjukate. Më 24 maj, rrëth dy vite pas vdekjes, gjukata administrative e tiranës nëzirë një urdër ekzekutimi në dëm të gjyste Sermit për të mos lejuar atë që të ndryshon të kapitalet e kjo për shkak të një gjobet të pashlyur të kompanis që në kohën kur zotëroj nga dashamir u meri. E pa kohë më pas, një tjetër vendim e jep edhe gjukata e lejës. Dy kompani përmbarimore kryen zbatimin e vendimit nda gjyst e sermit, por pak konstatuar se ajo nuk ishte në kryet e kompanis Elvis 03, por në Vareza e Shkodrës. Veprime në këto kompani ka pasur edhe më pas, por pas plasjes të skandalit, qëndra komptare e biznesit ka fsheur dokumentet e nuk lejohet aksesin në to, si që në dokumentet e tjera të kësaj kompanie. që prej publikimi të skandalit të inceneratorve, Syri Televizion ka sjell dëshmi dhe dokumente se si u abuzua duke përdorur emrat e pensionizve, një qobani në Greqi e tani dhe të një personit të vdekur. Por duket se në vitin 2017 nuk kanë dëruar jetë vetëm gjyste sermi, por bashk me të edhe spak, i cili kanë bjullur sytë për balë këti skandali.